Mirëmëngjeset dhe shërmiq, mirë se erdhët. Sot është diel, data shënon 13 mars, jemi një ditë përpara festimeve të ditës së verës, ku pa diskutim vëmendje shumë të madhe marrin aktivitetet e rëndësishme në kryeqytet, por mbi të gjitha Elbasani në një ditë kthehet në kryeqendrën e Shqipërisë me festime dhe me ngjarje të rëndësishme dhe shumë të bukura, me shpresën që edhe koha të na rezervojë një ditë me diell të mirë. Ne do të jemi sot së bashku për gati 120 minuta. Në pjesën e parë ndalemi tek zhvillimet kryesore të një dite më parë dhe më pas tek parashikimi i motit, pse jo, edhe tek gazetat për të partitut kryesor dhe pastaj nga ora 8:30 në vazhdim kemi bisedat me të ftuarit tan. Sot ka një aksion të rëndësishëm në kryeqytet, sa i takon pastrimit të kryeqytetit, një nismë ndërmarrë nga bashkia, do të flasim fillimisht për këtë, por dhe për gjëra të tjera mjaft interesante, duke prekur pak kulturën, por edhe palën më njën sportin, sepse nga java tjetër në vazhdim nga hëna ka ndeshje të rëndësishme të kampionatit shqiptar të futbollit. Në ndalem e fillimisht tek disa prej lajmeve kryesore të një dite më parë, kryetari i PD-s Shpëtrimi Drizi shprehu rezerva për qëndrimin e qeverisë ndaj Greqisë, sa i takon çështjes Çame dhe jo vetëm. Në studion e lajmeve në Ora News, kreu i PD-s tha se do të kërkojë interpelancë me kryeministrin Rama për çështjen Çame, ndërsa paralajmëroi se nëse qeveria nuk merr në konsiderat kërkesën për varreza Çame, atëherë PD-u do të bllokojë ndërtimin e varrezave të ushtarëve grek. Idrizi ka theksuar se mes dy vendeve nuk ka reciprocitet dhe se vetëm Greqia po përfiton nga traktati miqësisë i frymosur 18 vjet më parë. Dhe me përfitime, Idrizi mirë kupton mos heqjen e ligjit të luftës apo edhe ngritjen në mënyrë jo normale të varrezave greke në tokën shqiptare. Duke u ndalur te koalicioni i qeverisës, Idrizi tha se PD-u nuk i u bashkua majorancës për një post në qeveri, por kërkon që si një parti me peshë në parlament të merret në konsiderat opinioni i saj kur ka reformatime në kabinetin e Ramës. Gjatë intervistës, Idrizi vlerësoi faktin që për herë të parë çështja Çame është në programin e qeverisë shqiptare, ndërsa kërkoi sërish emigrantëve të mundësohet votimi në zgjedhje. Kreu i Kuvendit Ilir Meta është treguar fleksibël ndaj kërkesës së Partisë Demokratike për një trues politike për reformën në drejtësi. Meta tha se LSI nuk përjashton asnjë instrument bashkëpunimi, duke rikonfirmuar gjithashtu se 20 votat e LSI-s do të jenë për reformën në drejtësi sipas rekomandimeve të Venecias. LSI-a ka qenë dhe është angazhuar për një klim sa më konstruktive, sa më bashkëpunuese, sa më racionale dhe do të vazhdojë të luajë këtë rol pa u lodhur, me durim, me qetësi dhe me qartësi. Nuk ka në filozofinë e LSI-s asnjë formë dhe praktikë përjashtuese, tha Meta, duke sugjeruar njëherë që politika t'i drejtohet ekspertëve të Uralius dhe Obdat për pikat e padakordësuara. Ndërkohë, deputeti socialist Pandeli Majko, antar i Komisionit Posaçëm për Reformën në Drejtësi, në një ndër statutet e ralla politike ka mbetur një shëndrim të pazakon në lidhje me Reformën në Drejtësi, ku sipas tij duket se ka vetëm dy rrugë: zgjidhje ose zgjedhje. Të flasësh në politik do të thotë jesh i qartë. Nëse kjo situatë vazhdon kështu, Partia Socialiste duhet bëjë një zgjedhje. Majko shpreh se nuk është kundër dialogut, por mendon se kundështarët e reformës janë sot më të qartë se sa për krahasit e saj. Pa drejtësi nuk ka të ardhme për vendin tonë, të vetëm nuk ja dalim dot. Kjo zgjidhje kërkon zgjedhje, duhet të vendosim, shpreh deputeti socialist Pandeli Majko. Ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri në një letër dërguar presidentit Bujar Nishani dhe ministrit të Drejtësisë Ylli Manjani denoncon një rast flagrant kur një gjyqtar në Vlorë ka liruar një person të arrestuar në kushtet e flagrancës me pistolet pa leje. Tahiri shpreh se ky vendim dekurajon policinë, e cila në këtë kohë ka shtuar kontrollet për të parandaluar ngjarjet kriminale. Ministri i Drejtësisë Ylli Manjani ka reaguar pas letrës përmes një deklarate e përshtyp. Manjani nënvizon se ka urdhëruar verifikimin e veprimtarisë gjyqësore të gjyqtarit të gjykatës rrethit të Vlorës Laurent Fuçia. Për më tepër, Manjani është shprehur se Ministria e Drejtësisë administron të dhëna nga shumë agjenci zbatuese, si dhe nga qytetarë të Vlorës, mbi sjellje jo profesionale në gjykatën e Vlorës. Pashtu, ministri Manjani nënvizon se përveç verifikimit të rastit të ngritur nga ministri Tahiri, ministria do të nxjisë bashkë me inspektoratin e Këshillit të Lartë të Drejtësisë një inspektim të përgjithshëm në gjykatë, me qëllim vendosjen e saj në rrugën e panësisë dhe të ligjit. Organizata humanitare Save the Children po përgatitet që fluksi emigrantëve nga Greqia të kalojë në Shqipëri. Sipas përfaqësuesve të saj, në kampin Idomeni, por dhe në kampe të tjera greke, klandestinët po e shikojnë si mundësi kalimi nga Shqipëria në Itali duke përdorur rrugën detare.
Për t'i paraprirë kësaj situate, Save the Children dhe organizatat tjera humanitare po mendojnë të vendosin ekipet e tyre në vendin tonë. Ndërkohë të paktën 160 refugjat sirian strehohen në Konisë të Greqisë, qytetë që i ka strehuar refugjatët në një qendër komunitare për fëmijë. Sirianët do të lejohen të qëndrojnë aty për 15 ditë, ndërkohë që më pas nuk dihet destinacioni. Refugjatët, mes të cilëve edhe fëmijëve, mbërritën në Konicë, zonë në Greqinë Veriore pranë kufirit me Shqipërinë. Pas ditën e së premtes, afrimi sirianëve pranë kufirit me Shqipërinë rrit mundësinë e mbërritjes së tyre dhe në vendin tonë, ndërkohë që ata vetë shohin si destinacion final Gjermaninë. Një grup klandestinë që po udhëtonin me varkë drejt Greqisë në detin e Egjë kanë akuzuar roje turke bregdetare se i kanë sulmuar me shkopinjë, duke u rrezikuar jetën. Video e publikuar nga BBC dhe e filmuar nga klandestinë tregon se si varka e mbushur me emigrant largohet me shpejtësi, kur dy persona nga ania që supozohet se është erojës bregdetare u qëllon me shkopinjë. Në video dëgjojnë dhe zërat e emigrantëve që bërtasin, pas kësaj ngjarje ka reaguar Ankaraja, e cila ka sqaruar se roja bregdetare nuk po i sulmonte emigrantët, por po përpiqeshin t'i ndihmonin. Më pas mësohet se grupi klandestinëve ka mbërritur shëndoshë mirë në ishullin grek të Lesbosit. Kanë qënë këto disa prej ngjarjeve kryesore të një dite më parë, që ne i kemi përzjedhur nga Moria e Madhe informacioneve transmituara në Radio Televizionin Ora News. Ne do ndalemi shkurtimisht në parashikimin e motit për gjithë ata cilët janë të interesuar për të ditur se si do tjetë koha sot dhe ndoshta për të programuar pak më ndryshe të dielën e fundjavës gjithmonë pas orës 10 e në vazhdim dhe kthehemi përsëri në studio për të shkuar te këndi gazetave. Mirë, jemi përsëri së bashku, e filloj me njërë me gazetën Koha Jon dhe titujt kryesor të kësaj të përditshmeje, ku krye artikull është deklarata e djeshme e një prej eksponentëve të rëndësishëm të Partisë Socialiste, Pandeli Majko, zgjedhje të reja, LSI, debat dhe konsensus. Nëse kryeministri Rama nxjerr planin B në skenë, atëherë partitë parlamentare kanë gati planin C, ky është shkrimi i faqes 3. Ilir Meta, LSI, ka vetëm një plan të votoj reformën si pas rekomandimeve të Venecias. Intervista Blushi, referendum për statutin dhe zgjedhje për kryetarin e PS-s, shkrim që i gjeni në faqen 4 dhe 5. Emrat Edi dhe Linda Rama nuk lejohet të shkojnë në Arabinë Saudite, sa i takon një list me emra që ky shtet kanë nxjerrë, duke mos lejuar që shtetasit të cilët e gjenë emrin të kjo list nuk lejohet të hynë në Arabinë Saudite. Ish kryeministri Sali Berisha, byroja e hetimit nën varësinë e prokurorisë ose e pavarur, shkrimi faqes 6, kriza. Po vin emigrant, mira sirianu kufirin me Greqinë. Shkeljet, Semir Tahiri ankohet për gjyqtarin e Vlorës, Manjani, do të marri masa, shkrim që lexoni në faqen 14 të gazetës Koha Jon. Borxhet, tatimet vënë në sekuestro 11 bashki dhe 14 ish komuna, shkrimi faqes 10. Procesi, si do të identifikohen dhe regjistrohen emigrantët shqiptar, këtë mund të mësoni në faqen 9. Takimi, mediat në Kosovë, vetëm Meta mund të bashkoj liderët kosovar, shkrimi faqes 6. Shohim disa opinione që mund t'i lexoni në brëndësi të gazetës Koha Jon. Koment, dy pika në hapësirë që i bashkon vetëm një dilem nga Lorenz Vangjeli në faqen 11 dhe opinion nga Blendi Fevziu. Kush ndëshkohet në Shqipëri, të gjitha këto i lexoni në brëndësi të gazetës Koha Jon, ne ecim me një tjetër të përditshme për të partitut kryesor të gazetës Shekulli dhe kryeartikullin e saj. Deklarata, deputeti kërkon që Partia Socialiste të mos pranoj kushtet e PD-s për reformën në drejtësi. Majko, reform ose zgjedhje? Partia Socialiste nuk ka pse pranon bashkëfajsi në këtë histori mafioze. Kreu i LSI-s, Ilir Meta, mbështet qëndrimin e Venecias, 20 votat e LSI-s, pron mbylljes e reformës nga Jusuf Kurta i lexoni këtë shkrim. Analiza, njohja dhe pagesa e pensioneve ndryshojnë procedurat. Instituti Sigurimeve Shoqërore zbanë ndryshimet në skemën e pensioneve dhe afatet e reja për lidhjen e tyre. Si do të zgjidhen problemet me kontributet, shkrim që i gjeni në faqen 4 dhe në faqen 5. Intervista Ali Beaj, për një orë e mbarojmë reformën, shkrim që i gjeni në faqen 6 dhe 7 të gazetës Shekulli. Shohim më sipër, kërkesa liroj të arrestuarin me Arn Tahiri, mas për gjyqtarin e Vlorës. Përgjimet, Rom, godite celula terroriste me dy shqiptarë, si ura në gjurmët e shqiptarëve të Maqedonisë që akuzohen për akte terroriste, përgjimet me santarëve të celulës dhe porosia për të hedhur në erë një mjet në Turqi. Erisa Teroli, studentja, unë e përzgjedhura për bursën e Google.
Intervista me 25 vjeçaren që fitoi garën, financimin 7000 euro dhe me të gjitha betejën me skepticizmin për të qenë pjesë e kompanisë gjigande botërore të teknologjisë. Dëshira Ahmeti Kërliu, një koncert madhështor në New York me Inva Mulën, këtë e lexoni në faqen 18 dhe 19 dhe kemi përfunduar me titujt kryesor të gazetës Shekulli, eci me një tjetër të përditshme në këto momente, ndalemi tek Gazeta Shqiptare. Kryeartikulli, ri llogaritja e kontributit flet në drejtori i Institutit të Sigurimeve. Borxhet e pensionit ushtarakët që nuk përfitojnë falje. Astrid Hado, kujt i është caktuar pensioni me gjyq para hyrjes në fuqi të aktit normativ të 2010-s, nuk hyn në skemën e re. Ligji nuk mund të dalë mbi vendimin gjyqësor. Deputeti socialist, propozimin tim do t'ja paraqes Kongresit Partisë Socialiste, i cili mbahet vetëm pas disa ditësh në 19 mars. Presioni Majkos, reformë në drejtësi ose zgjedhje të reja. Shkrimi faqes 2. Trues politike, asnjë opsion nuk përjashtohet Meta, plani vetëm i LSI-s të votojë reformën në drejtësi, shkrimi faqes 3. Deputeti i Partisë Socialiste Ben Blushi, qëllimi im nuk është të krijoj një parti tjetër, shkrimi faqes 4. 40 milion lek, arrestohet 75 vjeçari për kontraband ilaçesh. Energjia. Tarifat në OSHE 2500 lek për zhvendosje të sahatit, shkrimi faqes 5. Arkivja KKP-s, pronarët në Durrës, emrat dhe vendimet e gjykatave. Sot në Milosao nga Thanasgjika lexoni pse Çabej ishte i paprekshëm qoftë edhe nga Manysh Miftiu në faqen 6, disa shkrimet e tjera të cilat janë të zgjeruar në brëndësi të Gazetës Shqiptare. Patrulla e përgjithshme, lista e tretë e aplikantëve, kodet dhe oraret e testimit, emrat 5000 vet për 300 vende në faqen 11 deri në faqen 13. Nga Miron Çako lexoni, njeriu jeton për të ngrënë apo haqë të jetojë, në faqen 23. Dhe opinion tjetër i ditës nga Arben Karapici, një nismë e Bashkimit Evropian që ngjall shqetësim. Kemi përfunduar dhe me titujt kryesor të Gazetës Shqiptare, ecim në një tjetër të përditshme. Ndalemi tek Gazeta Dita. Shohim kryeartikullin e saj. Nga Marenglen Kasmi lexoni, a ishte luftë civile? Replik me Uran Butkën, viktimizimi si strategji për të justifikuar dëshmin e balit gjatë luftës antifashiste nacional qlirimtare. Mukja si detonator konflikti, dokumentet gjermane të arkivit politik të Berlinit, rolin Verhoxhës, Partisë Komuniste dhe balit kombëtar, bashkëpunimi si mjet për të azgjësuar partinë rivale në vitin 1923, çfarë synojnë përpjekjet e sotme për të shëndruar lançë në luftë civile, e lexoni në faqen 2. Deri në faqen 4. I e skandali në gjykatën e Vlorës, rasti fuqia, letra e Tahirit dhe mbështetja e Manjanit, kemi të dhëna nga agjensitë ligjzbatuese dhe qytetarët, inspektim të plot nga KLD-ja. Disa vargje për Amën dhe Fevziun nga Arben Duka. 115 vjetori i kjesës Zef Serembes nga Nasho Jorgaqe, rekordi përmetit asnjë krim në një vit, prokuroria, shkrim që mund të gjeni në faqen 8 deri në faqen 17, i referohet rasteve mungesës e rasteve të kriminalitetit në përmet që bën një rast unik në Shqipëri. Deklarata e deputetit në Elbasan, çiftja e Jevgut, komuniteti e egjiptian kërkon nga Blushi falje publike. Në brendësi, replika nuk isha në darkën që përmend Idajet Beqiri në faqet 9 dhe në faqet 21. Klos, incident gjatë takimit të bashës me banorët, suplementi për Lushnjën, Beratin dhe Kurbneshin. Kemi përfunduar dhe me ditën, shkojmë tek Gazeta Tema në këto momente dhe kryeartikullin referuar deklaratës së deputetit socialist Pandeli Majko. Paralajmërimi i Majkos për reformën në drejtësi. Nëse nuk miratohet zgjedhje të parakoshme, ky është shkrimi i faqes 3. Intervista Ben Blushi, dua të ndryshoj PS-n nga brenda, jo të krijoj një parti të re. Fatos Lubonja, shpërthenda i Fevziut dhe Frangajt kanë marrë 5 leje ndërtimi nga Rama, shkrimi i faqes 5. Mujahedinët në Shqipëri, trashëgimi problematike për amerikanët, në faqen 6 dhe 7. Të tjera shkrime që servir tema për sot janë: Omega Pharma vazhdon kontrabandën e ilaçeve, në faqen 7. Antena brenda familjes, reagimet ndaj plakës që gënjeu tatimorët.
Investitorët italian kërkojnë lule shtrydhen shqiptare, shkrimi faqes 4. Editorial nga Mero Baze lexoni në nëzylja si viktim, si trektare dhe si mashtruese në faqen 8. Lorenz Vangeli, 2.n hapësirë që i bashkon vetëm një dilem në faqen 8 dhe 9. Nga Envero Belli lexoni fëshfërimat e së shtunës në faqen 9, nërsa nga Ilva Tare do të mund të lexoni Adheu Partia dhe Patriotët e portaleve në faqen 9. Dalemi tek Rilindja Demokratike, i cili është edhe organi i shtypit Partisë Demokratike, kryeartikulli Basha në Shtetet e Bashkuara vendi në zgjedhje. Kryetari i Partisë Demokratike do të nisë nesër vizitën në Shtetet e Bashkuara në një agjend të ngjeshur, takimesh të departamentit të lartë të shtetit, senator, kongresmen dhe komunitetin shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Rama presion Venecias për byron dhe drejtësin. Rama nuk pranon byron e etimit dhe ka nisur nga dje negociatorët në Komisionin e Venecias për t'i vendosur kushte për reformën e drejtësi. Dështon projekti online 5.7 milion euro shi kamerave të trupit të policisë, shkrimi faqes 9. Show krimin apo mbron Tahiri autorët e tritolit ndaj lamajt në faqen 9. 92% e fondeve të qeverisë shkojnë për bashkitë e majta në faqen 5. Nga Bledi Kasmi lexoni kur zgjidhja është opozita në faqen 3. Roosevelti dhe guberna e Rilindjes nga Ilir Kaduku. Taksa e re 70.000 lek për familje për tërmetet imaginare. Rama nuk ndalet në rritjen e taksave ndaj qytetarve. Kryetari DMYC dënon dhunën e qeverisë në protestuesve në Tiranë. Dhe në ekspres lexoni inxhinierët e xhihadit Diego Gambeta dhe Stefan Hertog, këtë shkrim që i gjenin brëndësit të Rilindjes Demokratike, ne jemi zhvendosur në një tjetër të përditshme, kjo është nacional. Kryeartikulli, perandorët i lirë që drejtuan botën për rreth 3 shekuj, Roma u mbizotrua nga perandoria i lirë, shkrim interesant historike lexoni në faqen 2 dhe 3. Prezantohet libri Dashuria para botës, Papa Francesku shkruan fëmijëve në të gjithë botën në vëllimi do të dalë si i dashur Papa Francesku. Dear Pope Francesk është ky shkrimi në gjuhën origjinale. Ulqini dhe Vlora lidhjet nga piratët e vjetër tek udhëheqësit e pavarësisë, vështrimi historik për të dy qytetet bregdetare. Editorial nga Frank Shkreli, Çifti Reagan dhe Nën Tereza për një Kosovë të rilindur dhe të begat nga Dukagjin Hata. Gazeta Nacional vion dhënien e çmimeve vjetore në letërsi Ilias Bobaj, Rovena Vata dhe Niko Stilo fituesit e mëdhenj. Syt, poezi nga Uk Butçpapaj, refleksione për jetën dy libra të rinj nga Sejdi Berisha. Dëbimi shqiptarve prej Kosovës në vitin 99, libër i ri nga Sulejman Dida, kritik nga Ndue Dedaj. Rritet e ditës së verës në Mallakastër dhe Motej, studim nga Enver Demishaj. Proz lexoni nga Teuta Sadiku, Nazmi Seitaj, Vjollca Tytyni Biraku, Aleko Likaj, Reshat Kripa dhe Slavomir Bozhek, ndërsa poezi nga Anila Toto, Tahir Bezhani, Sofia Doko, Shpendi Topolaj, Fatmira Loci dhe Voj Savanelo. Vështrim bi romanin Dashuri në Kosovë të Artan Mullajt. Producentët Amerikan Finn Bilazaratin, Luan dhe Albana Osmani. Kemi përfunduar dhe me nacional, ndalemi tek gazetat sportive, e para në radhë është Sport Express. 50.000 euro shpërblim, burime pranë presidencës u partizanit, po e shifrën e lartë në rast fitoreje. Nëse mundni kampionët nesër, pra në ndeshjen që Skënderbeu ka me partizani, lojtarët e kujt do të fitojnë shumë edhe financiarisht, shkrimi faqes 2 dhe 3. Klasike e Superligës Tirana pa mbrojtje dëmtohet edhe Karan, mungesave të shumta ushtohet edhe futbolisti serb. Prapa vija arnuar, pasi trajneri Ilir Daja nuk ka në dispozicion as Teqen dhe as Muçën, shkrimi faqes 7. Cungu dua 3 pikët më shumë se Loja e Bukur. Trajneri Vllaznis Armando Cungu kërkon së pari rezultatin në ndeshjen e sotshme. Kryebashkiaki Ademi motivon skuadrën me një takim të shkurtër. Ndeshjet e Superligës për javën e sotshme, për ditën e sotshme, kjo është java e 26. Janë si më poshtë Vllaznia Tirana, Kuksi Tërbuni, Laçi Teuta, Flamurtari Bylis. Ndërsa nesër në orën 19 luhet ndeshja Partizani Skënderbeu.
Kundër përgjigjen drejtues të klubit kampion pas deklaratës së drejtorit të përgjithshëm të Kuqve, sa më shumë afro ndeshje, aq më shumë shtohen thumbat dhe kunjat kurçarët. Sa gjithë Partizani dhe Dervishi vlen vetëm Lilaj, shkrim që e lexoni në faqen 2. Flamurtari Ramadani me tifozët e fitojmë këtë derbi Kuksi. Dvornekovic, nuk e kemi të sigurt me tërbuni, legionarët Çala dhe Berisha me gol vuajnë Sadiku dhe Cikaleshi. Seria A likuidojnë 2-0 Bolonjën, Inter kthehet në pistë, dëmtohet Mauro Icardi në faqen 19. Dhe shkrimet të tjera nga sporti në përbot, Barcelona një stuhi Messi abonohet me humbjen e penaltis. Evertoni eliminon Chelsea nga Kupa, Costa kafshon, Gjermani Bayern i stërvitet para Juves, Pep Guardiola dua tifozët me vete. Shkrim që i gjeni në faqen 17. Dhe ecim së fundi tek Gazeta Gol, alarmi tek Vllaznia dëmtohet një shqetësim i madh. Në momentet më të rëndësishme të kampionatit, Vllaznia ka në çdo ndeshje 3, 4 apo 5 lojtarë të dëmtuar, ky është shkrimi i faqes 2. Jave zjarr të Superiores nga titulli tek mbijetesa. Mes fushori Bernard Berisha shënon golin e parë tek Anzhi, kategoria e parë Kamza zbret korabin nga kreu përfitojnë Kastrioti dhe Beslidhja. A jeti titular me Frosinonen në sfidën e mbijetesës, shkrim që i gjeni në faqen 2. Cungu Vllaznia ka më shumë urisë Tirana për fitore, Kuqe Blut pavarësisht dëmtimeve të disa lojtarve do të kërkojmë fitore. Mirë, ne kemi përfunduar dhe me Gazetën Gol, kemi përfunduar në të rësime titujt kryesor të gazetave, do të ketë publicitet më pas muzik dhe kthehemi më njërë me tëftuarin e parë. Kthehemi pas pak. Mirë, jemi rikthyer në studio, unë ju thashë edhe pak më herët e dashur miq që do të flasim sot për një aksion shumë të rëndësishëm që bëhet në kryeqytet, një nismë e ndërmarrë nga Bashkia e Tiranës me kryetarin Veliaj, por nën kryetarët edhe gjithë stafin drejtues dhe punonjësit e bashkisë, sepse është një staf i madh i cili harton të tilla projekte për ta mbajtur sa më pastër Tiranën. Një aktivitet që starton në orën 9. Unë e kam shkëputur pa nga puna dhe jam mirënjohëse që gjithmonë e gjen kohën të vijë në studio. Pavarësisht angazhimeve, nën kryetari i Bashkisë së Tiranës, Andi Seferi, mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes dhe gjithmonë kënaqësi të vinë studentëve. Zoti nën kryetar, kishte ca kohë që kishte munguar kjo pjesa e nismës për pastrimin e kryeqytetit, po jo se është vonë, asnjëherë s'është vonë për të bërë gjëra të mira që janë në nevojë të komunitetit dhe të gjithëve ne. Si është menduar dita e sotshme? Ka ngjashmërime të kaluarat apo jo? Po, atëherë konceptimi i ditës së pastrimit, pra ditës së sotme, është në vazhdim e nismave që Bashkia e Tiranës ka marrë për pastrimin e qytetit dhe për të krijuar një qytet sa më të jetueshëm për banorët e saj. Ashtu sikur se thatë dhe juve, edhe herën e kaluar me datë 4 shtator u lançua kjo nismë, u përkra dhe nga shumë banorë të Tiranës, qytetarë të Tiranës, shoqëri civile, institucione, organizma të ndryshëm, duke arritur rreth 50.000 vullnetarë që u bashkuan kësaj nisme. Por nga ana tjetër efikasiteti ishte shumë i madh, për faktin sepse vetëm atë ditë u pastruan rreth 12.000 ton plera. Janë shumë, duke konsideruar që Tirana është një qytet që emeton, një metropol që emeton rreth 800 ton plera në ditë. Pra, u bë puna e 10 ditëve, ti themi. Shumë mirë. Nga ana tjetër, pikërisht duke pas parasysh që Tirana tani më është një qytet që pastrohet çdo ditë, por prap ka nevojë për një pastrim, ka nevojë për një asistencë jo vetëm të strukturave të bashkisë, por më tepër një sensibilizim që këtë qytet t'i asistojë dhe vetë qytetari që është pjesë e tij. Atëherë u mendua dhe kjo ditë e sotme. Ashtu sikurse është edhe kjo ditë, data 13, nesër ne e dimë të gjithë që është dita e verës, data 14, dhe si çdo familje që pret pranverën dhe bën ato punët e shtëpisë dhe rregullon çdo gjë duke ndryshuar sezonin, edhe në këtë ditë feste neve duam të shkojmë sa më të pastër, ti themi, me një qytet sa më të pastër. Në këtë ditë sot unë e kam ndjekur nga afër organizimin e kësaj e këtij aksioni, që në krye është drejtoria e politikave dhe edukimit mjedisor të bashkisë, që ndërlidhet me gjithë strukturat drejtorit përkatëse. Por nga ana tjetër, një punë shumë e madhe është bërë dhe nga administratorët e njësive, janë 24 njësi administrative në Tiranë, administratorët të cilët në përmjet kryepleqve dhe në pjesën e Tiranës, pjesën e qytetit,
nëpërmjet ndërlidhjeve komunitare, kanë bërë të mundur që kjo nisëm dhe ky mbulim të jetë sa më kapilar. Unë do ndaj lesha pak tek pjesa e mbulimit gjeografik tek hapësirës. I përfshin të 24 njësit administrative, pra atere, e gjithë kjo ka organizime në pjesë-pjesë, se duke kur thua Tiranën, duke sikur ngjeremi vetëm këtu në përqendër apo brenda Unazës. Absolutisht keni drejt. Ka një veçanti. Përsa i përket qytetit Tiranës, janë 11 njësi administrative, që është të themi, sepse çdo njësi administrative ka të veçantin e saj, përsa i përket qoftë shpërndarjes së mbetjeve, por qoftë edhe llojit të mbetjeve. Atëherë, duke qënë se Tirana, 11 njësi administrative, bashku me 3 njësi të tjera, që janë, ti thuash, pjesë e qytetit, që është Dajti, Farka, dhe Kashari, pra tani më janë bërë si të pandashme nga njësit. Në qytet, jo në prefektur. Janë në qytet, po. Atëhere, është menduar 23 pika grumbullimi në të gjithë këto njësi, të cilat do t'jenë jo vetëm pika grumbullimi mbetesh për të evaduar më pas, por do t'jenë edhe pika, ti themi, ku qytetarët do takohen me njëri tjetrin, janë shpërndar hartat, janë bërë nëpërmjet të ndërlidhjeve komunitar, saktësimet, shpërndarja e materialeve, pra çdo gjë. Nga ana tjetër, një ndihmë shumë të madhe në këtë proces, në këtë ditë, kanë dhënë edhe administratorët e pallateve. Kjo është shumë e mirë. Si funksionon, zoti Seferi, juve i bëni kërkesë qytetarëve dhe pastaj ata vinë vet, apo janë vetë qytetarët, të cilët nëpërmjet njohjeve, lidhjeve, apo edhe njoftimeve që media jep që në datën kaq do të ketë pastrim gjeneralet, themi, total të Tiranës të kryeqytetit, ata afrohen dhe vinë vet në bashki? Është një diçka, më fjalë, në shumë nisma qytetare që bashkia e Tiranës ka ndërmarë, qytetarët janë bërë të parët që e duan këtë pjesë. Pra kanë shfaqur atë interes. Pra kanë shfaqur dëshirën. E dyta, sensibiliteti është maksimal edhe në faktin që nuk trajtohet puna që këto qytetarë do spostohen për pastruar diku tjetër. Jo, do zbresin poshtë pallatit tyre. Do zbresin ke rrugat tyre që kalojnë. Pra gjithë se cili jep kontributin sa do pak, por mbi gjitha arrin të kupton që në këtë zonë që pastrohet, nuk duhet nesër për të ndotësh me fin. Ka diçka të ngjashme për më vonë, do me thënë, hartohet një tip grafiku nga ana e bashkisë që me intervalet të caktuara vendosen data për pastrimin e kryeqytetit? Absolutisht, gjërat janë në hecje dhe shikohen her pas here momentet caktuara në mënyrë që edhe kjo për post sensibilizimit mos të kthehet dhe që të kthehet në një praktik për çdo qytetar, ti themi. Kjo është shumë e mirë. Ndërkohë, ka ca ditë, ca javë, ndoshta edhe pak muaj, me gjitha të gjë që mund të rikthehet, dita pa makina, pa u organizuar, ku të gjithë dalin shesh me bicikleta dhe jep mundësi, sidomos fëmijëve njerë, që të një dita shohin qytetin, pa atë frikën që kujdes kur kalon rrugën se do kaloj një makinë. Po, ka ndonjë plan për këtë? Nesër për shembull është edhe një ditë pa makine. Është edhe një ditë pa makine. Sepse duke qenë se është një fest, tani më është kthyer edhe një traditë dhe për Tiranën, përveç Elbasanit. Ajo komplet sheshit, si sheshi Skënderbej, Nën Tereza, bulevardi do të jetë në dispozicion të qytetarëve për të festuar dhe për të bërë aktivitete nga më të ndryshme. Meqense më dolët tek pjesa e dytë e bisedës, çfarë ka menduar bashkia për nesër, në një aktivitet ku do të jem pikat më kryesore, ku do ta gjejmë vetëm fëmijët, adoleshentët, ku edhe kur? Darka, qëfar ka rezervuar, a do të ketë balokume falas në rrugët kryesore të Tiranës, po që ato të Elbasani dalin më të mirë, a do ketë verore, bisha ka me këtë pjesën. Jo, atëherë është menduar bashkia e Tiranës si mikpritse, ti themi, e kësaj feste nga njëra anë, por nga anë atjetër edhe si koordinatore e aktiviteteve dhe të ministrive të tjera, që do të bënë këtë dit, ka ko që ka filluar realizime, po ka kohë që mendon për këtë gjë, në mënyrë që të jetë një ditë sa më e veçantë, të jetë një ditë sa më e gëzueshme për të gjithë pjesëtarët e një familjeje që jeton në Tiranë, pra për të vegjlit, për të rinjt, për të rriturit, për të moshuarit. E kuptoj. Po janë menduar shumë aktivitete, qoftë në bulevard, qoftë në parkun Rinia, por qoftë edhe në parkun Liçenit, ku agjencia
e rekreacionit dhe e parqeve ka menduar të bëjë dhe aty shumë të papritura për fëmijët. Gjërat do fillon, dita e verës hapet nesër, ti themi në ora 9, zyrtarisht, por përgatitjet kanë filluar që përpara dhe madje edhe mbrëm edhe gjatë gjithë kohës punohet edhe do të hapet panajiri Eko Panajir, që është një panajir me pjesëmarrjen e kompanive të luleve. Sa interesante. Që e zbukuron shumë këtë fest. Është vendosur në cilën pjesë të qytetit? Është vendosur në pjesën e bulevardit. Shumë mirë. Nga ana tjetër do të vendoset edhe panajiri ushqimor Markata e Gjelbërt. Ashtu sikurse shumë herë ne kemi diskutuar, kemi folur, nuk është vetëm thjesht pjesa e vendosjes produkteve ushqimore aty, por veçanërisht e produkteve bio duke vlerësuar dhe duke marketuar pjesën e produkteve që rriten në njësitë administrative të Tiranës. Markata e Gjelbërt kam përshtypjen i referohet produkteve perime bio, perime edhe perime të fshatarëve dhe fermerëve që janë rreth Tiranës. Pra, ky është një moment promovimi për këto produkte, një moment promovimi dhe për këto zona. Pastaj do të jetë parada e nxënësve. Kjo është një paradë shumë e bukur ku më shumë se 1000 nxënës do të vishen me veshje nga më të ndryshmet me ngjyra, duke krijuar një pemë, figurën e një peme. Do të kalojmë tek bota e biçikletave, them bota sepse ka aktivitete nga më të ndryshmet, që gara për fëmijë, tipe të ndryshme, akrobaci me biçikleta, kujt të cilat janë instaluar në pika të ndryshme dhe gjithsecili mund përfitojë nga kjo gjë. Një kujdes shumë i veçantë është dhënë edhe performancës artistike. Për post një stage që do të ndërtohet për ballë kullave binjake, që është një stage shumë i madh dhe do të kenë këngëtarë dhe DJ nga më të ndryshëm, do të jenë edhe dy stage në rrugët e bllokut, që sonte në mbrëmje, ku rinia do marrë pjesë dhe do të parashikohen për në orët e mbrëmjes, apo? Të dy stage-at në orët e mbrëmjes të bllokut. Të bloku, gjithmonë bloku të jepni, ose ndoshta ka ngelur rëndësi, pse nuk tenton në njërë bashkjap shumë të shkoj në periferi dhe të gjithë pjesën e kryeqytetit të asil në një lagje tjetër, se është interesant edhe kjo, mua tani më lindi kotë tjetë. Dhe nga ana tjetër janë hapsirat sportive, ku në këto si përfaqe do vendosën në fusha, tenisi, mini futboli, bilardo, gjdo gjëmë të themi që ka lidhje me aspektin e sportit, ansambli, pastaj do të ketë ansambli Tirana, do të ketë pjesën e ti, cirku i Tiranës. Pra, krijohet një atmosferë shumë e këndshme. Nga ana tjetër, do të jenë dhe shumë kompani private, të cilat në bazë të koordinimit para prak që është bërë, do të jenë në momente të ndryshme, në pika të ndryshme për të afirmuar. Për të afirmuar vetën dhe produktet me firmë. E kuptoj. Është menduar që të paktën këto aktivitetet të zgjasin nga ora 9 deri në orët e mbrëmjes, deri në orët e mbrëmjes, po. Që kanë asistencë, të besoj çdo aktivitet asistencën e bashkisë për të parë mbrëmjetin, për të parë ecurin. Patjetër, çdo gjë ndiqet nga strukturat përkatëse të bashkisë, çdo gjë ndiqet nga të gjithë ne stafi, gjithë secili në atë zonën e vet, në zonat e veta, por është diçka shumë, është një diçka shumë e bukur që po organizohet. Do ketë zbukurimet e Tirana, të pak të në bulevardin kryesor? Zbukurimet kanë filluar që mbrëm. Janë organizatat të cilat meren edhe me këtë pjesën e zbukurimet dhe me gjithmënd... E siguri bëhe natën? Mbrëm e këshin filluar, me fellu unë kalova dhe pash dhe vetë dhe me gjithmënd të japin atë ndjesin që pranvera erdhi edhe në qytet zbriti. E vërtet. Dhe duhet të shihem gjithë. Besoj kryetari i bashkisë do të jetë në Tiranë për të parë nga afër festimet. Patjetër. Nuk do të ketë ndryshim tradite për shumë për të shkuar në Elbasan, apo ndoshta mund të jetë në orët e mëvonshme. Patjetër, në Tirana. Tani më është e lidhur me emrin e tij. Sigurisht, pa diskutim. Ndërkohë, po te liçeni çfarë është menduar për të dhënë një konceptim ndryshe? Tani edhe liçeni është parku i liçenit, që është pjesë shumë e rëndësishme e qytetit Tiranës. Për shumë aspekte, edhe sepse njerëzit aty gjenë dhe atë qetësinë e natyrës, dhe ashtu si kurse në traditën e gjithë këtyre javëve, që Agjencia e Parqeve dhe Kreacionit ka organizuar aktivitete nga më të ndryshme, pra çdo fundjavë, organizon me fëmijët, koncerte, me kukla, me klonë, me çdo gjë,
edhe në këtë fest, pra në këtë datë 14, do të krijoj ato hapësirat e saja për të zbavitjen e fëmijëve, të rive, qoftë gara me bicikleta, qoftë koncerte, qoftë clown, në zona të ndryshme që ato i kanë mirë organizuar. E kuptoj mirë, ne mezi po e presim ditën e nesërme për të parë aktivitetet e ndryshme që do organizohen në Tiranë, ndoshta edhe duke përcjellën transmetimet live për ata të cilët janë në punë. Nesër është pushim zyrtar, se unë nuk jam në dieni të plot. Nesër është pushim zyrtar, do me thënë të gjithë kanë mundësi të festojnë, ata që punojnë për administratat, festojnë dhe të knaqen. Juve nesër e keni ditë pune, njëse si gazetar. Jo, po, është ditë pune për ne, po është një punë komplet ndryshe. Është një punë shumë e këndshme që të jesh mes qytetarve dhe të tjesh në funksion të tyre dhe të festosh bashkë me ta. Zoti Andi, një pyetje duhet bëhen lidhe me taksat e me këtë debatin e madhë të taksave të bashkisë për bizneset, për lokalet. Me dy fjalë, në çfarë situate jemi sot konkretisht? Do shta përqetësuar dhe gjitha ta biznesmen të cilët nuk kanë patur mundësi të ndjekin ose kanë qënë konfuz një deklarat ndryshe, një deklarat ndryshe. Para dy ditë është ishte përsëri Këshillin Bashkak, e cilin afirmoja të vullnetin edhe të tregtarve, në bas të takimeve që u bëm para prake në komisionet e ndryshme që ka Këshillin Bashkak, dhe dolin ato konkluzione që tani më janë bërë publike, në heqin e disa taksave, ulljen e disa tjerave, dhe ndryshimin e zonave që ishin zonat e marketimit, zona A, B dhe C, duke zvogluar si përfaqen e zonës A. Janë të knaqur tregtarët nga ky veprimi bashkis, apo donin akoma ullje dhe më të madhe drastike? Kam përshtypjen askujt nuk i leverdis t'i aple nga xhepi, po kur bëhet fjalë për taksa është mëse normale, sepse kontribuon për rritjen e ekonomisë i qytetit. Eksakt, kjo është, pra me gjithë se cili është shumë e thjesht, është si një familje, kushdo antar i familjes kontribuon duke lënë në të rrogën e vetë, në këte kryetar i familjes, në mënyrë që pastaj të bëhet... Te gruaja e shtëpisë tuaj. Se në familje qiptare paka shumë kjo është imazhi. Po, kjo bankierja e shtëpisë. Dhe ashtu edhe pjesa e taksave është, me fjalë, një domosdoshmëri që ka një lloj planifikimi, sa do të duam të heqim, të ulim, por janë disa lloj parametrash pastaj që mbi nën atë nivel nuk mund të lënë. Ana tjetër është pozitive konsultimi dhe marrja në konsiderat edhe opinionit të tregtarëve, të cilët normalisht, është ajo që thatë juve, mund të duan të heqim fare, por ka një farë limiti. Ajo që neve bëjmë është të bëjmë një përputhshmëri midis nevojës që duhet për të zhvilluar këtë qytet, për të rritur këtë qytet, pastruar, shkolluar, dhe asaj që mund të kontribuojnë qytetarët. Në anë tjetër edhe të quajmë pjesa e shtimit të disa prej taksave, sepse është shumë e rëndësishme të specifikohen që janë shtuar disa, por janë hequr edhe disa tjera. Por janë ullur dhe disa tjera që mos t'i hymë kësaj debatit. Me thëmë plus minus, prap duke sikur një në të... Po, neve themi vetëm pjesën plusit, nuk e themi pjesën e minusit. E ulljes, e këpër. Ose pjesën e heqjes, nuk përmëndet dhe prandaj duke, me gjithate, duke respektuar absolutisht vullnetin e edhe vullnetin e tregtarve, por ashtu si shtash duke mbajtur edhe një loj standardi, sepse këj qytet tash duhet të rritet, prandaj ndodhi në këto konkluzione që para dy ditësh Këshilli Bashkiak mori vendime. Normalisht, në qoftë se pastaj vishet dhe pjesa politike, çdo gjë edhe mund kontestohet, por... Jo, ne ngelimi në kuadrin e deklaratave të qytetarve dhe të tregtarve, sepse drejt për drejt për e keni interesat e tyre, kur futet politika, pastaj ka ca interesat tjera më të mëdha. Ndo shta është një pyetje pa përgatitur dhe mund të mos kesh dieni të plot, në lidhje me transportin urban, po mendoja tani, vazhdojnë akoma kontrolet e shpeshta nga bashkia për cilësin, për oraret, për ndryshimet e, për shumull, një linja autobuzi ka ndryshu, urbani në kryeqytet ka ndryshuar itinerarin. Kur bëhen këto ndryshime, bëhen në bas të rakordimeve nga bashkia, apo për shkaqe të tjera? Atëherë, përsa e për këtë pjesës partë pyetjes, Agjencia Mbrojtjes Konsumatorit, AMK-ja, që bën një punë shumë perfekte në këtë aspekt, monitoron shumë nga afër çfarë do lloj ndryshimi, çfarë do lloj standardi, çfarë do lloj ti themi mos funksionimi të sakt, gjithmonë në funksion të qytetarëve. Pra, e dyta, neve kemi tani më Bashkia e Tiranës ka lançuar edhe Tirana Ime,
aplikacionin Tirana ime, po. Që është një aplikacion shumë funksional, kushdo qytetar shkarkon në telefonin e ti dhe indikon të gjitha, pra raporton të gjitha mos funksionimet, qoftë ka ato buzët, qoftë në rrugë, qoftë ke puseta, qoftë ke muri, qoftë ke ndërtimi pale, dhe rezulton një aplikacion shumë efikas. Kjo është edhe si konkluzion i punës së bashkisë, sepse edhe qytetarët kanë rritur atë besueshmërinë, sepse shikojnë në momentin që bëhet një raportim, ka një ndryshim. Ka reagim më njëherë. Ka një reagim, strukturat tona kanë ngritur grupe që janë në funksion të këtij aplikimi, që në momentin që bëhet që t'i kthehemi pyetjes dhe në këtë këndvështrim, absolutisht me çdo linjë që është e kontrolluar nga bashkia, kontraktuar, është e monitoruar. Por për post bashkisë, ajo që unë do dua të them, është janë qytetarët vetë të cilët indikojnë dhe bëhen pjesë e punës bashkisë në përmjet raportimeve të gjërave që nuk funksionojnë. Për ndryshimet e itinerareve të linjave urbane. Edhe kjo është pjesë e punës, patjetër. E kuptoj. Mirë, zoti Seferi, unë ju falenderoj për prezencën në studio. Nuk dua t'ju mbaj më gjatë, sepse edhe ju duhet jeni... Unë sot do t'jem në njësinë në 10 të Tiranës, do t'jem në Krap, do t'jem në Burgjit, do t'jem... Doja që t'isha pjesë e këtyre aksioneve. Shumë mirë, dhe unë ju uroj punë të mbarë dhe faleminderit për prezencën dhe për gjithë shka bëni. Me zi po prezë dhe ditë në nesërme për t'ju bashkuar festimeve, sepse të gjitha kemi atë pjesën e fëminorve në vetë vete për t'ju gëzuar ditës verës një fest shumë rëndësishme. Përfitoj me qënë se pëthuaj se ora po shkon nëndë, edhe ato qytetarë që në ndjekin në përmjet kanalit tuaj të ndëruar, ti them që pini atë kafen e mëgjesit dhe avash avash zbrisni, dilni, bashkoni. E vërtet, dilni dhe bashkoni, sepse në fund fundit mbajmë pasër një gjë që na duhet gjithëve. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Do të ketë muzikë të dashur miqë, reklama dhe kthehemi përsëri në studio, do të flasim për artin, vetëm pas disa minutash. Mirë, jemi rikthyer përsëri në studio, ju thash do flasim për gjëra interesante, gjëra që prekin edhe fëmijët, sepse të dielave është bukur dhe është mirë që të paktën në një minutazh të shkurtër ne t'ju ofrojmë diçka dhe fëmijëve të cilët na ndjekin nga ekrani, por do të flasim për art në tërësi edhe për të rriturit. Kam kënaqësinë që në studio të kemi Arieta Dhimën, një mikesh e cila ne kemi folur e pasër edhe jashtë studios, po që s'kishim rastisur të ishim studio dhe sa mirë që rastisim. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirë se ju gjeta. Regjizore dhe aktore bashkë. Dua ta nis nga projekti personal për të kaluar pastaj edhe në aspektin që lidhet pa diskutime me profesionin. Studio I Act, unë shpesh në rrjetet sociale që tihet foto interesante nga projekte të ndryshme, me kukulla, pa kukulla, në skenë, në prova, në Arieta në shumë e vështirë ta kapnin telefon se e keni gjithë kohës në prova dhe kjo tregon që i merr seriozisht gjërat që bën. Ç'është Studio I Act? I Act është një nisme imja personale që ka ardhur shumë rastësisht në jetë, në jetën time dhe të atyre që po e shijojnë bashkë me mua Ajekt. Ajekt Studio ka nisur si një studio aktrimi, një studio e vogël, një studio shumë intime, ku filluan kurset e para të aktrimit dhe filluan, si të thuash, adoleshentët dhe fëmijët e parë të trajnoheshi në lidhje me aktrimin normalisht profesional dhe atë që i duhet tregu të sotëm. Dhe aje këtë pa që ishte pa mjaftushme, ashtu si që ishte e vogël dhe ashtu intime. E ndjente që duhet të zgjeroj. Dhe kur erdi kjo ndjesia e zgjerimit, në realisht morëm hapin për dhe ishte një nismë shumë e mirë që duhet të bënim pa tjetër. Tani kemi një studio të madhe aje këtë, që kemi një studio aktrimi, një studio public speaking, që është risia e public speaking praktik në Shqipëri. Gjithashtu kemi kurset të tjera në AIECT, që janë kurset e kitarës, kurset e harmonikës, pikturës, gjithashtu... Një ndërveglat më të bukura harmonika. Harmonika ka godxa kërkes. Për te violinës, po të pakten për ndjesit e mija muzikore është super. Shumë e bukur është. Edhe unë, kur kam mësim kë studio në gjitur që është harmonika, ndo njërë shkoj dhe të gjoj. Sigurisht, të trejsh vetë. Plus që është shumë femërore, vendosja, ndo është ta mua më pëlqenë shumë. është e bukur, është shumë e bukur. Kjo është një si përmarje që mua më ka dhenë shumë përgjegjësi, më ka dhenë edhe profesionalizëm në të njëjtën kohë, duke i parë gjërat nga brënda dhe duke i qenë e përfshirë 24 orë në 24 dhe nuk e kohë të hapësh telefon apo t'i përgjigjesh njerëzve ashtu si çdo dëshironin. Unë kam bërë atë
që unë ditë bëj më mirë dhe atë po bëj realisht edhe që dua ta bëj. Si është interesi i të rinë varjeta për të dhënë pasarti, do me thëmë për qënë të përgatitur nëse nesër dhe duan të konkurojnë për Akademinë e Arteve. Besoj kjo është një përgatitje shumë e mirë që jepet, e? Unë do të thoja që është një përgatitje e mirë për Akademinë e Arteve, por unë nuk kam vetëm këtë target grup. Unë e fillojnë nga moshat 5 ose 5 e gjysë. Janë fmi, është target grupi që realisht unë e shijoj jashtë zakonisht shumë. Në fillim u hapë kursi adoleshentve, ishin moshat 12, 13, 14, edhe pak më të rritur, edhe normalisht me ato ishin duhet goxha punë, sepse duhet i bindësh që të hynë në linjën e. Kurse tek grupi i të vejgjëlve, kur unë kam hapur, aty ishte komplet një si lindje për studion. E thash, ua, unë pas kam umbur këta muaj kotë. Dhe ata janë një grupë fantastik, janë diamantët e vejgjëlë që po përgatiten dhe për një shfaqe, që dhe kanë dhënë dy shfaqe deri tani në skenë dhe po përgatiten për shfaqe në tyre të plotë. Në skenë të ajekt, apo... Vendoseni në skenat të tjera. Ata fillimisht e japin ajekt, që marrin atë vlerësimin ton. Kalojnë provën e parë. Dhe nëse ne mendojmë që ata janë gati, ne i qojmë në sken të madhe reale. Më bërë kurioze, vjen një nën dhe sjell një vajzë ose një djalë dhe thotë, mendoj se fëmija im ka talent, po nuk e di se ku, në aktrim, në piktur, në balet, në kërcimi nuk e keni? Kërcimi nuk e kemi. Po me sigurit, unë jam sigur që do ta... Bashkëpunojmë me studio kërcimi. Apo ndoshta në vegla muzikore, si e kupton dhe si arrini juve, se jeni një ekip i rëndësishëm, të evidentoni talentin e fëmijës dhe ta orientoni aty ku ai vërtet mund t'japë më shumë? Atëhere, puna fillon nga kontakti. Parë, mirë se ardhja është, si kur ai është një shoku apo shoqja jonë, pavarësisht se mund tjetë 5, 6, 8, 10, 13 vjeqë. Dhe pas taj neve, ku e ka fëmija dëshirën edhe prirjen për të futur? Për shumë, qofse fëmija me ndonë që duhet vazhdoj kursin e aktrimit, apo duhet vazhdoj kursin e kitarës, apo një kurs tjetër, ne themi që në qofse ju keni kohë, mund të provoni se cilin nga kurset. Dhe ndodhë që nga që kursi aktrimit është në grup dhe kurset e tjera individual, përveç pikturës, zgjedhin aty ku ka grup dhe zgjedhin aty ku ka alarmishmëri dhe ku ka mikpritje nga fëmijët e tjerë. Njëkohësisht, ajo që neve na ka ndodhur është e çuditshme, vim për kursin e kitarës, futen ke grupi i aktrimit dhe mbeten aty. Sepse ju pëlqen grupi apo... Ju pëlqen grupi, ju pëlqen sepse aktrimi bëhet... është shumë loj për ata dhe për gjeqësinë të njëjtën kohë dhe impenjim. Ata impenjohen realisht si aktorët vërtet. Për shumbull në gjofë se një aktor, ata që janë të profesionit e kuptojnë shumë mirë murin e katërt, që mos të kesh mëndjen ke publiku apo të qëfarë ndofën, dej, ne kemi një mur të katërt, ata këtë e luajnë në mënyrë perfekte. Vërtet? Dhe unë kur i flasë, ata janë gjatë provave, dhe më falë po... Ne kemi një murë këtu për para. Dhe më thëmë, jo këtu murin, kur t'jemi në shfaqe. Kur t'jemi aty këtu, nuk kemi murë, sëpse. Dhe kjo është shumë e çuditshme sëse ata e përthithin me njëherë. Normalisht që një prind ta vendos pjesëmarrjen e fëmijës ti në një kurs, apo që ta ndjek fëmijën deri në fund, duhet testimi dhe nga ana jonë. Dhe ne të dim se në cilin grup do t'a fusim, se qëfar programi do zhvilloj me fëmijën, se si do jetë mënyra dhe forma e trajtimit ati, sepse aty, kur jenë në grupë, normalisht duhet edhe ta respektosh tjetrin, duhet ata për shumë tani janë mësuar që mos të flasin të gjithë njëkosisht të që flasin në shqiptarët, presin radhën e njëri tjetrit, kanë ato hapsirat e tyre në skenë, në gjofë se në një skenë x ata do përplasin me njëri tjetrin, në ndalojnë provën dhe thonë, më falë po t'i hyre në teritorin t'ju, dhe janë përmësojnë në mënyrë shumë profesionale. Dhe me thëmë përveç, s'po që fjallën tani, përveç ushqyërjes e talentit, marrin dhe normat e tira të sjellis dhe të edukatës që është gjithë shumë e mirë. Sa herë një javë duhet vinë një fëmijë, Arita, sepse mund të ketë njërës të interesuar me këtë që ne po flasim tani, dhe pse doli kështu si spontani, sepse unë kësha dhe projekte tira, po më pëlqenë dhe është interesante. Sa herë një javë duhet një fëmijë të vi dhe sa kohë të qëndrojnë në ajekt? Minimumi është 4 muaj, k
Kur them 4 muaj, harku kohor mund tjetë edhe më shumë, mund tjetë edhe më pak, varet edhe nga mundësit e prindrit, por neve bëjmë kurse 2 herë në javë ose 3 herë në javë. Kur kemi ato rastet e shfaqeve që na vjen data edhe nuk dim çfarë bëjmë për para, zhvendosen. Ata lodhen dhe aty e kuptojnë se sa e vështirë është profesioni që ata ndoshta dhe mendojnë që mund të zhvillojnë. Ma më duket shumë i lehtë, ose ndoshta nga që e bën juve mirë. Faleminderit. Se nuk shikojnë pjesën mbrapa. Ata për shembull 2 herë në javë për një fëmijë të ndjekë një kurs 100 minuta në orë, për shembull siç e kemi ne. Një seancë 100 minuta është shumë okay, shumë normale. E marrin ato dozën, ata kanë çfarë marrin dhe kanë çfarë japin njëkohësisht. Ndërkohë, projektet e tjera jashtë studios tashmë, ja angazhuar në dy shfaqe në Mosgabojun për cilat je duke punuar? Po. Apo në një shfaqe? Në dy. Në dy, jam në rregull. Fatmirësisht po, por ka edhe atë pjesën impenjative të vetën që është koha edhe zhvillimi i secilës, sepse janë dy gjëra të ndryshme, një shfaqje që është në Teatrin e Metropolit, e cila del në datë 26 premiera dhe po punojmë një shfaqje për fëmijë dhe të rinj. Është një shfaqje shumë interesante, ndërtuar me pralla nga të gjitha kontinentet. Dhe kemi zhvendosjen e skenave dhe të personazheve, e cila e bën më dinamike të gjithë. Besoj jeni do jeni të veshur me kostume që i përshtaten rolit? Në fakt unë jam regjizorja. Ju vini regjizor. Aktorët do jenë të veshur me absolutisht. Po. Edhe kjo është e bukur sepse ata brenda 1 minuti transformohet edhe skena, edhe kostumet e të gjithëve, dhe shumë interesante. Është e vështirë për të realizuar kjo Arita? Në qoftë se ke dëshirën edhe vullnetin e mirë për ta bërë, vështirësinë e harron edhe bën ato që duhet bësh. Është thjesht duhet të jesh pak veprues në këtë pikë. Ne kuptoj. Ndërkohë, shfaqja tjetër? Shfaqja tjetër është akoma dhe më interesante. Aty jam e përzgjedhur aktore nga regjizori, duhet ta them, më i mirë shqiptar Altin Basha. Është një vepër e profesorit ton Stefan Çapaliku, i cili është ka goxha pen të mirë në këtë pjesë. Jemi në proces dramaturgu. Jemi në proces provash. Është pjesë shumë interesante, është vepër shqiptare dhe nuk na duhet bëjmë ato hulumtimet për jashtë. Është me temë shqiptare. Tematika shqiptare është made in Albania. Shumë mirë. Dhe ne të gjithë aty jemi made in Albania. Kështu që normalisht premiera do jetë diku nga mezi i prillit, besoj data 17 do na kapim premier. Jeni duke punuar edhe me këtë paralelisht? Jemi duke e shijuar në fakt, jo thjesht punuar. Kush është tjetër në kastin e aktorëve? Tek shfaqja me Altin Bashën. Me regjizorin Altin është Zylia Miloti, që është goxha fat edhe nder. Sa mirë, sepse ka kohë paktën që nuk është shumë aktive, le të themi, në telekomedi më së shumti, ëh? Po, por besoj në teatr është. Është aktore teatrit të Shkodrës. Shkodrës. Është i madhi luftar Paja. Ëh, sa mirë, shumë mirë. Pra neve jemi disa goca të reja që jemi tek pjesa e rrobaqepsisë, se bëhet gjithë ngjarja zhvillohet në një kompani fasone në Shqipëri. Dhe jemi gocat e reja, do më thënë, kemi sy tek ata që të marim diçka dhe janë realisht shumë grup pozitive dhe që mund të marim edhe të japim nga njëri tjetri. Është Albana Koçaj, është Eglantina Ceno, Lori Gjeqi, Flor Agaliu, janë një kast goxha i mirë aktorës që po punojmë. Realisht jemi duke shijuar punën. Kjo është shumë e mirë. Ndërko, je duke bërë paralelisht dy gjëra, regjisoren dhe aktoren. Ku e gjenë vetën më shumë, ose në cilin moment predominon njëra dhe në cilin moment predominon tjetra? Në fatë mirësisht e kam darë në dy pjesë të ditës. Një nga para ditë regjisore, pas ditë aktore. Pas ditë regjisore dhe aty mund të bëj dhe aktoren, se ja u improvizoj aktorve, kurse pas ditë aktoren që i jepem totalisht. Por që të dyja i shijoj njësoj, nuk është se kam ndarje, po bëj regjizoren, po bëj aktoren, se këtu duhet cilem ashtu, se këtu duhet cilem kështu, thjesht të bësh punën që të është caktuar. Në momentin që një aktor është edhe regjizor, arin të kuptoj më mirë regjizorin, kur është duke vën një shfaqe në sken, apo arin të jetë më kritik ka shi vetes për të bërë më mirë rolin?
sepse ky dyzimi është ndonjëherë shumë i mirë, po është edhe kritik ndaj vetes, domethënë të rrit profesionalisht, paktën këtë përshtypje kam unë. Të paktën kur je aktor ke idenë se çfarë është duke pritur regjizori nga ty. Por pastaj pjesa tjetër është ti nuk e pun fare me se çfarë ndodh në total. Ajo që duhet bësh kur je aktor e thjesht jep më të mirën. Edhe di ai se ku të vendos. Di ai ku i vendos, si të thuash, notat e tua, ku i vendos plastikën tënde, ku vendos ngjyrat e tua. Thjesht mjafton të japësh më të mirën tënde. Po, kurse tek regjizore pastaj është një tjetër hallk që duhet merresh me kostumografin, me skenografin, me muzikën. Me një lëvizje të një aktori. Me koreografin. Dhe përthën, duhet t'i kesh ti të gjitha në mbikëqyrje, duhet t'i kesh shumë e vëmëndshme, ndaj... Jam dy pozicionet të ndryshme, shumë të bukra, që unë që ditërisht i shioj të dyja. Plus asaj CEO-s që jam në ajekt. Besoj, kjo ndoshta është shumë pyetje retorike. Merë më shumë kënaqësi nga publiku, në momentin që je aktor, apo në momentin që je regjizor? Apo i shion të dyja, sepse ta aktori duar të rokitet, po dhe regjizori për punën që ka bërë me aktorin. Prandaj thash është më shumë retorike. Si e përjeton ti? Nga eksperienca ime, emocionet më të forta i ka marrë, që kam pas emocione, frikë, që është ajo ndjenja e ankthit, është kur kam qënë regjizore. Kurse që e kam shijuar edhe ato duar të rokitjet edhe... është kur kam qënë aktore. Por, ndjenja e përgjegjësisë është tek të dyja njësoj. Shumë njerës të kujtojnë, jam e sigur të unë, besoj, s'ka problem të apërmënd të pjesën, tek portokalia, tek roli, shumë i gjetur dhe shumë interesant. Je më mirë në një shfaqe televizive, ku ke përjav të njëti rol, ose ndoshta e pasuronat rolin, i heqë diçka, i shkon diçka, i shton diçka, apo kur ke një shfaqe njerën 2-3 muaj në teatr dhe është, jo se në portokalli nuk është, se dhe aty ka publik dhe nuk është eftot si gjami, si ne që e shojmë nga gjami, por ta aplika atë majgjin e vetë që nuk e di, të ka më shumë majgji. Okej, nga jashtë ju shikoni ta mamë për mes një gjami, për mes një ekrani. Kurse unë natë për aqë puntata sa kam qënë portokalli, para njërë ka kryuar një imazh dhe një respekt shumë të madhë për gjithë ekipin e Portokallis, kur them gjithë ekipin aty, nëse nuk i ekip, nuk funksionon, për regjizorin i cili arrin të nxjerrë çdo shfaqe, dhe më thënë një shfaqe në javë, që e jep dy premjera në javë, është tamam, ne i themi Shqipë për t'i hequr kapelen, është një punë shumë kolosale që bëhet, unë atë e kam shijuar si sken, nuk është sken e thjeshtë Portokallia. Portokallin ose e bën, ose nuk e bën. Dhe unë kam shumë respekt për gjithë aktorët që mund të marrin për sipër edhe të luajnë. Kur shoh për shumë fytyrat e reja dhe që i shoh për herë të parë, them bravo, jepi, forca. Sepse neve në fakt nga që janë shumë të pakta mundësit në Shqipëri, bëhemi automatikisht paragjykues. Dhe paragjykimi vjen që nga akademia, se jeni bërë kështu, jeni bërë ashtu. Për mua, një njeri duhet a gjej veten, qoftë në aktrim, qoftë në regji, aty që ditë bëj më mirë, aty që ditë jepet më shumë, aty janë shokët e mi, kolegët e mi të gjithë që punojnë, dhe nuk mund të jemi do të hase. Aty është sken gogja, dinamike, pompoze dhe të shkuara, jemi në rast, gripi në këtë rast, në falet. Ndodhë në njerë. Dhe si punë në kam shijuar shumë, roli Suzit ka ardhur shumë rastësisht, nuk ishte diçka e venduar më për para, unë jam lënduar pak për faktin që nga gjetja e karakterit, unë kisha gjetë një zgjidhje thuthuqe dhe njerëzit kuptuan si është kjo aktore thuthuqe, se ka mundësi që zgjidhin aktore thuthuqe. Këtë mendova unë kur ta koverën e parë, për jo, e ka të folurën shumë qartë, artikulimi shumë të një. Jo, jam shumë e qartë, mbi gjitha që kam public speaking në ajekt, që merremi me zërin edhe me pjesën e të folurit. Kështu që i kam shijuar çdo sken që kam qenë dhe çdo punë që kam bërë dhe që po bëj dhe vazhdoj të bëj. Kjo është shumë e mirë, po prapë vazhdo në bëhesh akoma më në fakt, në fakt, edhe këtë intervistën po e shijoj shumë. Shumë faleminderit edhe unë, është reciproke pa diskutim. Public speaking, ose e folura publike, duat nalën pak, është aja e profesionit ton, profesionit tuaj,
Por dhe ndoshta e zëdhënësave të ministrive, të partive, të, më thënë, të gjitha ta cilët marrin përsi për të kenë një kontakt dhe një komunikim me publikun. Sa njihet në Shqipëri kjo fushë e re, po që është shumë e rëndësishme në botë, njerëzit bëjnë shkolla për këtë punë. Okej, menaxheria ime është duke bërë një test në lidhje me AIEKT dhe me studiot që janë përreth. Ne fillojmë që nga studiot, që nga palestrat. Dhe deri kur them palestrat, janë palestrat e kërcimit, që quhen studiot e kërcimit dhe deri tek studiot e pikturës apo studiot e montazhit. Public speaking deri tani është, le të themi, e vetmja, the only one. Mm-hmm. Kur them e vetmja, ka nisur realisht public speaking shumë rastësisht. Nuk është se ishte diçka e paramenduar mirë kur ka nisur, thjesht unë vura në punë skillset, aftësitë e mia dhe thashë, okay, unë mund ta bëj këtë. Dhe më vonë u është zgjeruar dhe do më thënë është e pa fund si përmarje. Nuk është që ne merremi vetëm me zërin, apo merremi vetëm me aparencën, apo merremi vetëm me diçka të public speaking. Public speaking, kur ne fillojmë që nga rezonanca e zërit, që është shumë kryesore në pjesën e të folurit. Tani unë jam duke rezonuar për shembull. Po të dëgjojmë shumë me muskujt. Punojmë shumë me muskujt facial të jashtëm dhe të brendshëm, punojmë me pjesën e të qëndruarit, me mënyrën se si një person duhet të jetë. Varet se kush është puna që një person bën, më pëlqen. Kaq duhet, pra. Një kurs i thjesht. E kuptova. Dhe përveç pjesës që ne punojmë me pjesën e bizneseve, pra biznesmenet që duhet të meren që nga një punojnë si thjesht i kompanisë tyre, deri tek mbledhjet apo konferencat e mëdha që ata kanë, punojmë dhe me target grupin që kanë probleme me të folurën. Dhe kjo është një target grup që realisht unë e shijoj shumë si punë, më merë kohë dhe energji, por rezultati është shumë i dukshëm dhe ka një satisfakcion të jashtëzakonshëm. Nuk dua të përmend emrat tani, por kam dy raste fantastik në dorë që të cilat i ndihmon jashtëzakonisht edhe nëse kanë probleme me artikulimin, me të folurin, me public speaking. Do thosha speech, po është speaking. Nuk ka problem. Në të njëjtën fjalim publik, e folur publike pak a shumë njësoj. Ndihmon edhe për ata persona të cilët kanë aftësi të shprehen, por kanë shumë emocione, do me thënë emocioni i dëmton në këtë pjesë. Do me thënë, pengesa kryesore e këtyre personave bëhet emocioni, sepse nuk din ta menaxhojnë. Nuk din ta menaxhojnë dhe nuk din të përballen. Kur them nuk din, nuk është se ti duhet ta mësosh. Ajo është një veti që edhe fitohet gjatë rrugës. Por përveç trajnimit të pjesës fizike, ne merremi edhe me pjesën psikofizike. Dhe bashkëpunimet e, le të themi, e majit edhe në vazhdim, do jenë me një nga zyrat e Londrës dhe të Bruxellit, cila do vinë dhe do trajnojnë edhe fushën e gazetaris, në bas maj, do bëhet, le të themi, do bëhet edhe një publike. Mirë, mashonon emrin, të lutem. Okej, të lutem, mashonon e pak emrin të agenda. Dhe do më thënë, do vidi qka realisht e profilit goxha profesional e kësaj fushë, sepse në Shqipërinë nuk e njohim akoma. Kështu që hapat e parë... Jo, kam seriosisht, shumë interesante. Hapat e parë ne i kemi marrë në AIEKT. Shumë. Më pëlqen sepse çdo është e mirë kur një njeri ka aftësi të mira të folurit dhe të komunikuarit në publik. Është gjëja më e mirë, sepse nga ajo fiton një vend pune shumë të mirë, fiton një respekt shumë të madh në shoqëri, fiton arrin ta pozicionosh veten siç duhet. Besoj më kupton për absolutisht. Përveç të tjerash, ne po fillojmë trajnimet që janë shumë të shkurtra, jo kursi i plot i public speaking, për personat që mund të kenë imediat një intervist puna. Sa mirë. Është shumë e rëndësishme që ndrimi, zëri, mënyra se si ti e tregon veten tek një... Dua një vend pune. Dua që drejtori mos ta dëgjoj. Bishaka. Rritja një rrogë vajzë. E gjithë. Faleminderit. Është e mirë, të garantoj. Kjo e fundit sa punë. Okej, më pëlqen. E meriton. Faleminderit. Edhe diçka tjetër, jemi në minutat e fundit dhe vërtet mua më shijovi shumë kjo biseda. Ajo, unë nuk ri dot pa të pyetur pra të, arrita mban një kukull. Është shumë e vështirë ajo roli si quhet, do ta thot vetë se është profesionist, mban një kukull dhe Arjeta nuk e lëviz buzët kur flet, po lëviz kukulla dhe ndërkohë flet Arjeta, po pa lëvizur buzët. Ju nuk e kuptoni, për shembull,
Si e, a diskutim sepse janë shkronja alveolare, buzore, të cilat detyrimisht duhet i lëvizesh. Më është shkronjë buzore, është bashkëting... Unë e lidhe me profesionin, që i kam bërë në shkollë këto. Pa. Si a del? Me bashkëtinglore dhe jashme në Shqipëri është shumë e vështirë, ventrolokuizmi. Ventrolokuizmi, quhet. Është një term pothuajse i panjohur fare për Shqipërinë. Unë do ta prek shumë pak, sepse nuk e kam kukullën me vete. Ajo nuk është thjesht kukull tani, por është... Personazh. Është personazh, gjithë miqtë e mi që e njohin, ose ata që kanë hyrë në ajekte dhe janë prezantuar me Cindin. Cindy nuk duhet t'jetë zgjuar akoma, se është e djel në mëngjes, Cindy vre deri vonë. Lumë si Cindy. Nuk e di Cindy që unë kam ardhur në televizion, se sa të dëgjon fjallën televizion, what? është një... Kjo është risia tjetër, banzore shumë pa dashje në dukje risin e radhës të ajektit. Ne punojmë shumë, unë dhe Cindy, deri vonë, për shfaqen që do ketë shumë shpejt. Është e rrallë sepse... Okej, tani duhet flasë. Shumë pak, nuk duhet të të zbuloj shumë. Thjesht për info, njerëzit mund të gjejnë një video në Ajekt, ose në YouTube, ose në faqe në fanpage-it që është Ajekt Studio. Është punë shumë e lodhshme, që unë flasë pa i lëvizur buzët. Cindy tani është bërë një personazh më vete, dhe po them, miqtë e mi pyesin tani si është Cindy dhe e kanë harruar arjetën fare, dhe unë thëmë, unë jam e të shmëndur ata. Po nuk kanë ide për të shmëndurin, por thjesht është një kohë fani kur kalohet, por vjen në lëvizje diafragma, kordat, ezofagu, dhe gjithë muskuj dhe brëndshëm facial që nxjerrin atë që Cindy thotë. Arita, unë të falenderoj shumë që ishe në studio, përshëndesim edhe Cindyn, edhe të përgëzoj për gjitha nismat dhe projektet që ndërmerë dhe realizon, sepse janë vërtet risi në Shqipëri që nëse ulesh dhe mendohesh vetëm pak momente, kuptojnë që njëra nga këto domosdoshmërisht është e nevojshme. Të falenderoj. Falenderoj dhe unë shumë për mikpritjen dhe shpresoj të kemi raste dhe të tjera. Pa tjetër, pa tjetër, falemderit. Shkojmë me njerë në reklama, muzik dhe këthejemi për sëri për pjesën e fundit. Mire, jemi rikëtyrë për sëri në studio, sa erë kam Glend Krafaj në studio, që nuk ndodhë shumë shpesh, sepse Glendi është i angazhuar edhe të Lindon Tek, kolegu Patrik Sadikaj, Qarqani e merë shpesher, sepse është vërtet një gazetar shumë i mirë sporti, për të folur për gjërat e sportit. Mirë mëgjes, mirë se erë dhe. Mirë mëgjes dhe të falenderoj shumë për kompliment. Falemderit. Do të flasim pas pak bashkë, sepse do të shkojmë tani në një lidhje të drejtë për drejtë, ka edhe ca prioritete ndonjëherë, po ne si gazetare kuptojmë njëri tjetrin, sepse është momenti i pastrimit të kryeqytetit, po flet kryetari Veliaj. Një pjesë madhe të bllokimit që kemi me kanalizimet e kemi për efekt pastrimit dhe bllokimit që vjen nga mbeturinat që hedhim. Ndaj u bëj thirrje gjithë qytetarëve. Sipari të dalim sot, përdorim këtë kohë të bukur që na dha natyra për të pastruar secili lagjin e vet, secili komunitetin e vet, secili poshtë pallatit vet, së dyti të na ndihmojnë që mos ndosim. Kemi zakon në një herë që ja vëmë fajin armikut, këtës në e bën armiku, nuk ka armik imaginar këtu, këtë në e bëjmë vetë, nda i ftoj dhe gjithë qytetarët që t'jenë më të kujdesshëm me mënyrën se si trajtojnë mbetjet e tyre, ndërkohë që këtë vit bashkia do të filloj një proces gjigant, që është procesi i një landfilli të ri, edhe një menaxhimi të ri plerash në sharr, i cili do zgjidhë edhe një krizë që ka mbetur pezull në 4 vitet e fundit pa një vendimarrje. Tashmë kemi marrë një vendim dhe bashkë me Bankën Botërore dhe IFC-n, ne do të futemi në një proces konkurrimi publik për të ofruar zgjidhjen më të mirë të trajtimit të mbetjeve dhe mbeturinave në qytetin e Tiranës. Nëse e doni mjedisin, nëse e doni natyrën, nëse i doni pemët, nëse doni pastërtin, e janin pastrim. Ta duash mjedisin vetë me lafe, me bërtitme, me protesta, nuk mjafton. Ai që e do me fakte, e do me punë. Falenderit gjithëve për punën, edhe për faktin që e doni mjedisin me vepra konkrete. Shumë falenderit dhe sukseset gjithëve. Mirë, ka qënë kjo fjala e kryetarit të bashkisë të Tiranës, Erion Velia, i cilishtet e gruga Dervish Lusha, shumafër në rrugës 1 maj, sa i takon pastrimit të kryeqytetit, në lidhje me këta aksione cili do të pasurohet edhe do të ndishtë në do shta diçka më të plot në edicionet e radhës në Ora News. Ka folur edhe nën kryetari bashkisë Andi Seferi, vetëm në pjesën e partë të programit, do të flasim për sportin. Glendi e mban mund të para 2-3 javësh kur luan të Skënderbeu me Tiranën të pata thënë poshtë e kafja që rezultati është 1-0 për Skënderbeu, ndoli parashikimi im. Doli shumë i sakt e të linë,
Megjithëse ndeshja pati polemika, këtë nuk e parashikova, po nuk ka rëndësi. Mua nuk më intereson si tifoze e Skënderbeut. Mua më intereson rezultati në fund. Pjesa e parë kjo. Pjesa e dytë, për të bërë pak shaka se e diela ndonjëherë do dhe ndonjëherë këto muhabetet interesante, bisedat interesante. Nuk u takuan për të thënë rezultatin e Partizanit me Tiranën, i cili ishte në favor të Partizanit. Tashmë kemi dy fitues shumë interesant, ndeshin Partizanit e Skënderbeu ditën e nesër me orën 19:00. Do të them që fiton përsëri Skënderbeu pa rezultat. Po edhe rezultatin po e goditë tre herë rresht, atëherë unë sugjeroj të fillosh tek ato pikat e basë dhe t'japësh mend, domethënë. Jo, t'japësh njerëz dhe rezultat. Rezultati do jetë 2-0 për Skënderbeun, minimalisht. Po dy herë Tiranën e ke nxjerrur humse, të paktën një herë tjetër kur Tirana të ketë një ndeshje të rëndësishme, nxjerr një herë fituese. Do ta nxjerr më patjetër, është 24 herë kampione, domethënë do ndonjë rezultat të mirë kështu rrugës. Po, di çfarë janë duke më thën tifozët e Tiranës. Jan thjesht batuta, un thjesht kam ndonjëherë ca telepatira që rastisin edhe dalin. Rastësia mbreti botës kot nuk thonë. 2-0 rezultati ose plus 2. Nesër. Për Skënderbeun. Për Skënderbeun. Po. Edhe pse un kam një mik që luan me Partizanin, Ditmarin, por gjithsesi un prap jam tek Skënderbeu, a? Kjo ishte më e fortë se të tjera të Elin. Me të vërtetë, nëse kësaj herë godet në shenjë, atëherë do të thotë që ke studiuar shumë nga futbolli. Ose ke filluar të shkosh tek ato që hapin letra. Asnjëherë. Sepse kjo është shumë është e vështirë në këtë ndeshje. Asnjëherë. Megjithatë, kjo ndoshta vjen për shkak të punës, unë kam punuar dikur me Ahmet Sharrin. Plus 2 radio, kam bërë për goxha kohë një emision. Kam punuar me kolegun tim Nerti Lagalliu, i cili është një host shumë i mirë i sportit, me Çarçanin gjithashtu, me ty, kështu që në mos pak ma keni dhënë juve, unë diçka ju kam vjedhur juve, kështu që si parashikohet ndeshja nesër, duke lënë pak këto batuta, çka nevojë edhe ndonjëherë. Po, e para për momentin se si vin dy skuadrat në të ndeshje, parashikohet një takim shumë i fortë. Bëhet në Tiranë, luhet në Tiranë. Luhet në Qemal Safa në orën 19:00, pra është lënë ditën e hënë për të qenë një ditë e veçantë, por edhe një orar që të paktën të gjithë tifozët i kanë mbaruar këto. Është pushim nesër. Është dita e verës, është pushim akoma dhe më mirë. Akoma më mirë, domethënë, edhe ato që festojnë kanë kohë të kthehen. E vërtet. Kështu që e kanë orari është optimal, megjithse duke qenë periudhë akoma dimri është disi ftohtë për të luajtur ndeshjet në orët e vona. Sidomos në Shqipëri, megjithse në botë aplikohen gjithmonë këto orarët 20:45, 21, edhe atje ka kritika për këto orare në periudhën e dimrit. Kur duhet të luhen? Kur është shumë ftohtë, orare pak më të shpejta, më të afërta. E ul ndikon moti tek cilësia e lojës? Po sigurisht. Tek sportistët? Sigurisht. Ata nxehen gjatë kohës që vrapojnë apo gjithsesi? Sado që nxehen edhe lojtarët që futen fush. Jo, edhe pjesa portierit ka probleme, por gjithsesi sado që futbollisti futet në agonizëm e gjithë, në dëmtime ndikon shumë, sepse muskulatura ndoshta nuk arrit në atë ngrojen optimale dhe rrezikojnë dëmtime, ndoshta lojtarët nuk e ndjejnë, po më vonë mund të shkaktojë dëmtime. Gjithsesi kjo është pjesë që edhe në botë është kritikuar, por vazhdon të aplikohet sepse janë çështjet e drejtave televizive që për fat të mirë kanë filluar në Shqipëri, sepse kështu duhet të funksionojë. Ndërkohë, për sa i përket ndeshjes, nëse do më pyesi para 4-5 javësh, do të thotë që Skënderbeu fiton 100%. Sepse Partizani me ardhjën e trajnerit ri akoma nuk ishte konturuar. Agostineli akoma nuk ishte ardhur në maksimum. Idetë reja nuk ishin implementuar plotësisht nga lojtarët, ashtu është normalisht. Dhe kjo ka ndikuar edhe në rezultatet, domethënë Partizani e filloi pranë Skënderbeut, ju afrua një moment, më pas u shkëput dhe sot është 4 pikë. Si jemi 4 pikë më pak se sa Skënderbeu. Pas Skënderbeut, kush është Partizani? Partizani është 4 pikë diferencë me Skënderbeun që kryeson tabelën e klasifikimit. Skuadrat e tjera vijnë me Teutën, Kuksin dhe Tiranën që nuk kanë asnjë shans për dalë kampion, pra betejë është ndarë. Janë shkëputur, tashmë është ndarë kush lufton për titull, pra janë këto dy skuadra, pastaj kemi betejë për Europën dhe për kategorinë. Domethënë kampionati ka këtë të bukur që janë në tre stage janë ndarë. Për Europën kush e ka betejën më të? Është Tirana, Kuksi dhe Teuta, pra me Teutën që aktualisht është vend tretë. Mirë, ka marr Tirana këtë të Europës. Domethënë, ti thua Tirana se ta mbaj këtë të Europës dhe për mënyrën se si e them, nuk e duam fare se Tirana synon gjithmonë për titull. Po kjo është. Jo, unë nuk jam tifoz, se tifoz nuk kam më, po një farë ngjyrë të lehtë kam se edhe nga familja. E pikërisht prandaj. Nga shkuara kështu një. Sado dua. E ke një ndjesi. Sado dua unë nuk mund të shkëputem aq shumë nga Tirana, por gjithsesi nuk kam atë ndjenjën. Se bëhet era e 6 i bëhet kampion. Kur të afrohet, të ketë Skënderbeu 23 kampionate të afër Tiranës. Si dihet, kemi vitet ecin përpara, kemi kohë. Patjetër. Ndërkohë që përsëri për këto dy skuadra po thoja që Partizani tashmë që nga derbi
të marrë dhe takimin me Bylisin, aty është parë një ekip i vërtetë, domethënë. Edhe në derbi e dominoi Tiranën në sitë drejt për drejt, u ndikua dhe nga golat që ishin shumë shpejt sepse t'japin shumë krah, por edhe në pjesën tjetër dhe me Bylisin që ishte një takim i vështirë, domethënë, me të vërtetë skuadra e Ballçit është poshtë në klasifikim, por në këtë periudhë ishte shumë mirë me formën. Me formën sportive ishte pothuajse në maksimum Bylisi dhe për më shumë që lufton për një objektiv. Edhe të luash dhe në transfer, kur një skuadër e tillë nuk është asnjëherë lehtë. Partizani shkoi dhe fitoi edhe pa shumë probleme dhe pa u rrezikuar pothuajse fare. Pra në dy ndeshje i fitoi kundër dy kundërshtarëve të vështirë, sepse një derbi është i vështirë sido që të Tirana. Edhe sigurt luftoi për titull, por edhe sigurt Tirana të jetë poshtë në klasifikim, gjithmonë një derbi është një takim shumë i vështirë. Pra fitoi dy ndeshje në letër, por edhe në fushë të vështira me jo shumë sforcë. Pra kjo tregon që ky ekip po ngrihet. Dhe për momentin që vjen Partizani, Skënderbeu nuk diskutohet. Pra Skënderbeu për një vazh dhe javësh po shfaq maksimumin, megjithse pati probleme jashtë fushës. Pati pjesa tek Skënderbeu. Nga dhjetori. Jo, pati tani, se nga dhjetori pati probleme me largimin e lojtarëve, që mundua t'i zëvendësonte, domethënë afroi një sulmues shumë të mirë si Jamesa dhe një pra një ndër lojtarët më të mirë të kampionatit shqiptar, e mori nga Laçi, ishte i shumë kërkuar nga Tirana, nga Partizani. Arriti ta merrte Skënderbeu me marrëveshje shumë të mira, pa marrëveshje europiane me drejtuesin e Laçit. Kjo ishte goditja kryesore, por pati probleme jashtë fushës. Dhe jo shumë përpara, por para një jave me Plakun, që kjo ishte ajo që tek Skënderbeu mendoja do kishte probleme me Teutën nga ky fakt. Me Teutën fitoi 1-0, por nuk është se e dominoi takimin, megjithëse Teuta është ekip shumë i mirë i kampionatit në vend tretë. Por nuk e dominoi takimin. Pra, në një farë mënyrë ato çështjet jashtë fushës ndikojnë. Plaku për herë të parë, domethënë në një skuadër si Skënderbeu reagon kundër trenerit. Nuk kishte ndodhur në këto 6 vitet e fundit, Skënderbeu dhe kampion që një futbollist të fliste hapur kundër zgjedhjeve të trenerit, siç e bëri Plaku. Më vonë u integrua, u tha që është penduar për ato që ka shkruar të gjitha me radhë, ka kërkuar falje, tashmë është pjesë e ekipit, megjithëse nuk luan rregullisht. Por më e rëndësishme se Plaku tek Skënderbeu ishte çështja shkëmbi. Pra, një futbollist që kapiteni. Kapiten e mori këtë skuadër nga kategoria e parë, pra erdhi si ish lojtari kombëtares dhe preferoi të shkonte tek Skënderbeu dhe jo në një skuadër tjetër që në kategorinë e parë, u shkëput pak kohë që shkoi tek Partizani, por ishin vetëm 6 muaj dhe u rikthye tek Skënderbeu. Deklaroi që unë në fund sezonit nuk do jem më këtu. Pra ishte një deklaratë e fortë, sepse dhe ai nuk po luan. Pra shkëmbi, aktualisht në 5 lojtarë që ka Skënderbeu në mesfush, është i fundit në radhë. Pa përfundoi nga kapiteni, i fundit në radhë që të ketë 3 lojtarë përpara vetes. Pse? Sepse këto janë zgjedhjet e trajnerit dhe mund të jenë edhe deri diku drejta, po pra e vendos trajneri. E vendos trajneri patjetër që e ka vendosur trajneri këtë rank list. Dhe ai nuk e thotë që shkëmbi është i fundit, por thotë gjithmonë që kam 5 lojtar për dy role dhe nuk është e vështirë që nuk është e lehtë që ti aktivizohet gjithë, por për mënyrën se si po aktivizohet shkëmbi, po kuptohet që ky qen nga i 5-ti, domethënë, sepse po luajnë gjithë të tjerët pak a shumë dhe shkëmbi po luan shumë pak. Edhe kur aktivizohet gjatë lojës, domethënë, jo në formacionin titullar, nuk është se merr shumë minuta, domethënë luan shumë pak, 10 minuta, 5 minuta, që nuk i shkon për shtat një futbollist i tillë. Dhe ai në një farë mënyrë reagoi megjithëse tha që unë nuk dua tashmë të hap gjitha letrat sepse nuk dua të prish punë skuadrës. Dhe u tërhoq. Duket sikur janë sheshuar, edhe fitore me Teutën dhe ndërhyrja e presidentit Takaj, tashmë situata është disi më e qetë, megjithëse në parim këto çështje duhet zgjidhen brenda familjes. Dhe nuk duhet dalin publike sido që të jetë puna. Por aktualisht edhe vetë shkëmbi pritet që nesërën e nesërme të jetë titular. Pra, në një farë mënyre, ndoshta edhe për ta zbutur më shumë vetë kapitenin. Duhet jetë, se është një ndeshje rëndësishme. Pa tjetër që unë jam me atë që sido që të jetë shkëmbi nuk është më ndjeliri. Nuk mund të luaj çdo ndeshje informacion. Nuk mund të luaj çdo ndeshje 90 minuta dhe ai e di. Jo, po le të zgjidhet në le të jetë faktën titullar në ndeshje të rëndësishme. Kjo është, domethënë në ndeshje të rëndësishme ose një herë në 3 ndeshje mund t'i ofrosh më shumë minuta sepse arrin të t'japi atë çfarë ti kërkon. Ky futbollist. Është një sport që është me moshë, të vendos kufirin. Është një sport që sigurisht edhe vet lojtari edhe nëse nuk e pranon kur del në fushë një kur je në moshën, shkëmbi nuk është aq i madh, po flas në teori kur je 36-37 vjeç e kuptojnë vetë që nuk mund thjesht çdo ndeshje në formacion dhe të luash para një tjetër që
është më shumë më të redhe, shumë më i fort fizikisht se ty. Ama, lojtarët e tillë, siç kam thënë, ndeshjet caktuara zgjidhin ndeshjet. Siç është takimi i nesëm. Dhe jo sa duke qenë një ndër më të mirë në Shqipëri, dhe shumë trenerizuar. Mos them që rezultatet i japin drejt tjetër dhe më i mirë, jo një ndër më të mirët. Sipas të gjitha gjasave deri tani sepse formacioni zgjidhet gjithmonë ditën e ndeshjes mund të ketë dëmtime ditën e fundit ose probleme shëndetësore të dikujt. Pritet që shkëmbi tani si titullar së bashku me Lilaj në mesfush. Skema është përcaktuar për momentin apo jo sa ka luajtur të gjithë sezonin, do dalim te Partizani sepse merren vetëm Skënderbeu. Po. Më pëlqen mua. Jo, më thuaj edhe formacionin dhe kalojmë pak minuta te Partizani. Bësh ka katër, më thon. Jo sa ka luajtur gjatë gjithë sezonit me 4-4-2. Në skema ti e preferuar luajë gjithmonë me dy sulmues. Në fazën e parë kishte Olainkin me Salin, tashmë ka James me Salin dhe pritet që të jetë me Lilaj në shkëmbin. Që ka gjithmon, Latifin, që ka kaluar nga e majta që nga largimi i Berishës, dhe Prognin nga e Djatha, nëse Progni është i gatshëm. Ajo që farë ndryshon, tek Skënderbeu, është pjesa dhe çështja e Prognit, nëse ky nuk është i gatshëm, pra nëse nuk arrin të rekuperohet 100% nëse po kalon një dëmtim, atëherë mund të ndryshoj skemë, mund të kalon një 4-3-2-1, do më thënë. Aktivizohet e Skuardinja me Shkëmbin dhe Lilajn mes fush, Sali ka kalon më përpara, Latifi kalon më përpara në sulm, Salin mes dhe Adenin djathtë. Domthonë ndryshon skema taktike, kthehet një skuadër disi më sulmuese, por që në momente të caktuara kjo lloj skeme 4-3-2-1 ose 4-2-3-1, quaj si duash, domethënë, kthehet edhe në skemë sulmuese, por në momente të caktuara kthehet në një skemë defensive. Domethënë, këtë e përcakton trajneri. Por gjithsesi skema që ka luajtur gjithmonë është 4-4-2 dhe nëse Progni është i gatshëm, besoj me këtë lloj loje do luajë edhe nesër Skënderbeu. 2 minuta kohë kemi për Partizanin. Nuk jam selektive, jo, ikon koha. Jo, seriosit. Partizani, kjo është ndeshja kryesore, gjithsesi, domethënë, nuk është se ndeshjet e tjera. Gjithsesi kemi derbi të Shqipërisë Vllaznia-Tirana, por që nuk ka prestigj të dikushëm, Vllaznia lufton për kategori, Tirana është luftë për Europë, nuk është sfida. Janë dy qëllime të ndryshme. Janë dy qëllime, gjithsesi janë 33 kampionate në fush. Tashmë kampionatet kanë pak vlerë, domethënë, për sezonin aktual sepse skuadrat janë aty ku janë. Kurse tek Partizani ka probleme mungesash, që është Krasniqi në qendrën e mbrojtjes do të luajë Bicaj. Sepse dhe Bicaj nuk është aktivizuar periudhën e fundit me jo rregullisht. Shpeshherë Atanda me Krasniqin ndonjëherë Bicaj, por këtë ndesh do luajë Bicaj. Me Atandën ka Ibrahimi që është pezulluar të tjafë që dhe ai nuk do të jetë pjesë e takimit dhe ka një dilemë të madhe ose dy po i quaj, që është Sukaj dhe Mazrekaj. Dy futbollistë shumë të mirë, Mazrekaj gjatë gjithë sezonit, megjithëse periudhën e fundit ka qenë i dëmtuar, ndërsa Sukaj në fillim sezonit dhe këtë pjesën e fundit me takimin me Tiranën është ringjitur në nivelet e ti janë në dyshim për çështje e dëmtimi. Nëse Suka ja del, atëherë sigurisht do të jetë ai në majën e sulmit. Nëse ai nuk ja del, do të jetë Raçish, pra një tjetër futbollist i mirë, sulmues sa të lart, potent domethënë. Pastaj Mazrekaj gjithmonë do të luajë në të majt, pra në një skem 4-2-3-1 do të luajë në të majt të pjesës ofensive. Skema që luan pa Partizani periudhën e fundit është 4-2-3-1, pra me tre lojtar pas kravët sulmuesit kryesor. Nëse Mazrekaj luan do të luajë në të majtë, siç luan gjithmonë pas roli i tij i zakonshëm. Nëse nuk arrin t'ia dalë, do të jetë Trashi. Dhe Trashi është si tip xhol, quhet në futbollin, si joker, domethënë aktivizohen në shumë pozicione sepse aftësia e tij personale për të absorbuar shumë role. Dhe shpresoj mos ketë probleme, të jetë një ndeshje dhe jo e ndikuar nga gjyqtari siç. Unë shpresoj të jetë një ndeshje e mirë, shpresoj që rezultati im të dalë Skënderbeu 2 Partizani 0 ose Si është në gjuhën sportive plus 2, 2 plus, si cilëse të se kam shumë se 2 gola? 2 plus është edhe 2 me 4, këshu që nuk është punë... Për Skënderbeun flasë, unë jam e Skënderbeun. Po, për Skënderbeun, 2 plus e ke 0 me 2, 2 me 4, 5 me 7. Nëse del, do të japë rewind të djelen tjetër këte që sa po folëm në bashkë, të falenderoj shumë për... Unë shpesë e mëzdaj se shkatrot kampionati, shkonë Skënderbeun plus 7 dhe neve në ambaron punë, do më thëmë Glend, faleminderit shumë. Të dashur miq, ju falenderoj. Ishte e gjitha në kuadrin e batutës, le të fitojmë i miri pa diskutim, po sporti ka që ndonjëherë në sekondën e fundit bëhet edhe goli dhe fiton një skuadër apo tjetra. Nga nesër në vazhdim do të jeni me Stelën dhe me Gertin. Bashkëtakojmë përsëri të dielën e ardhshme. Më lejoni të uroj meqense jemi në vigjilje të ditës së verës, një verë të mbarë sa më të mirë dhe me kujtime sa më të bukura. Takojmë të dielën tjetër.